Pas mbledhës së kryesisë nga ku vendos nisja procedurave për shkarkimin e Ilir Metës, Edirama priti në zyrën e tij ambasadorët e vendeve të BE-s. Në një takim që zgjat rreth 90 minuta, edhe pse zyrtarisht nuk pati asnjë deklaratë mbi atë çfarë u diskutua, tema kryesore ishte dekreti i Metës për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Por në të njëjtën kohë që ambasadorët e vendeve të BE-s ndodheshin në zyrën e kryeministrit, kreu i prezencës së OSBE-s ishte i pari nga ndërkombëtarët që theu heshtin pas vendimit të Metës. Kryesia e OSBE-s në detyrë bëri një deklaratë shumë të qartë për këtë javën që kaloi. Ajo tha se caktimi i datës së zgjedhjeve është një çështje e brendshme e Shqipërisë. Tashmë kjo është një çështje e debatit të brendshëm dhe kam shumë besim se institucionet shqiptare do të gjejnë se cili ka argumentin më të mirë ligjor. Por si pasojë e zhvillimeve të fundit, kryeministri Edi Rama anulloi dhe takimin elektoral të parashikuar gjatë ditës së hënë në bashkinë Kamës. Ka qenë vetë kandidati Rakip Suli që me anë të një postimi në Facebook njoftoi shtyrjen e takimit.